Me martes plotësohet edhe kompletohet njeriu. Kush nga ju ka mundësi kushtimisht me thonë financiare, atëre let martohet. Pra mos të rinë beqar, mos të rinë pa martuar, për arsye se thot kjo është më e mirë. Ndoshta ka disa që e shikojnë si ngarkes, përgjegjësi shtesë, e kështu me radhë. Me gjithë atë e shohim në përgjithësi njeriu çfarë do që të arrinë në jetë. Mundet me qenë ma i pasurit pasërve, ose me arrit doktor shkenze, por nëse nuk është i martuar edhe në fund jetës e vetë, nuk e ka plotësu ose nuk e ka realizu edhe këtë aspekt, atëherë të gjithë njerëzit e shikojnë se nuk është diçka e plotë, nuk është diçka e kompletuar njeriu. E kjo më shumë të vret pasaj edhe në pleqëri tek njeriu, kur aty e sheh që vërtet çfarë do që të ka arrit në jetë, nëse nuk ka kriju familje, nuk ka bashkëshort, nuk ka lënd pas ars, atëherë e kupton që vërtet nuk ja pas ka vlet me u mundu diçka tjetër, ose me arrit diçka tjetër, që ndoshta, si thash pak më herët, arritjet e ti mund t'jenë të shumëta. Si të qoftë, po thëmë, mund ta diskutojmë në shumë aspekte, po shkurt, mos me zgjatë shumë, themi, që vërtet martesa është ajo aspekti me cilën njeriu realizon edhe synimin edhe objektivin e jetës në këtë dynja, pra lënja pas arsve. Është një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i sakt, në cilën thot i dërguari Allahut ju drejtohet të rinjve, kush nga ju ka mundësi kushtimisht me thonë financiare, atëre let martohet. Pra mos të rinë beqar, mos të rinë pa martuar, për arsye se thot kjo është më e mirë për shikimin, pra njeriu e kompleton vetën e tij edhe nuk joshet me atë që ka sheh në raport me të tjerët në përgjithësi, dhe është do thotë e ruan nderin e tij. Pra aludon atë që vërtet martesa e plotëson edhe karakterin e besimtarit.